Pyetja është kjo. Njoni thot kështu. Hoxh, po thu se Allahu e ka zbrit Kur'anin nga mëshira e ti, Allahu i ka kriju krijesat për shkak që ti mëshiron. Pyetja është shumë e thjeshtë. Cila është pyetja? Pyetja është, e pse Allahu te baraka wa taala masi qenë ka Rahman, edhe qenë ka Rahim, pse ne në jetën tonë jemi të rrethum në vazhdimësi me fatkeqësi, me telashe, me probleme, me musibete, me smundje, me mjerim? Ti po na thu Allahu është Ar-Rahman edhe Ar-Rahim, apo? Po. E mirë, e pse Allahu ke këto telashe po na sill? Pse Allahu po na vjen sprovë? Pse po sprovohemi? Pse unë duhet me vujt? Pse unë duhet me jetu në mjerim? Pse duhet unë mos provu? Pse? A pyetje me logjik, a pyetje me vend kjo? Me vendo? Që kjo pyetje, a ndodh me të vërtet qështu? A ka njerëzit të lashe? A sfidon njerëzit? A balafaqohen me probleme? Po. E kësaj përgjigje, doktor Muhammed Nabulsi, hoxha jon, Allahu e ruajt, ja ka jep një përgjigje shumë të mirë. Thot kështu Nabulsi, hoxha Nabulsi, Allahu e ruajt, thot. Thot ti marrë dy shembuj. Shembulli i parë, një doktor ju ka smu e vladi i tina. Doktor të kanë e vladi, apo? E aje këshyre vladin e tina. Po doktor, kë shembull mund qëtë doktori në raport me fëmijën e ti, po mund qëtë dhe doktori me pacientin, së në më nësi. Aje tash masi e ka kuptu smundjën e fëmijës tina, apo të pacientin, e ka diagnostifiku diagnozen, thot, do sende zbon mi përdorë, do shqime zbon mi hongër. Janë dalën. E vlad e ka, ama janë dalën. Pse? Se du të më shnosh. Ose atë përshkojmë në të shembull hala më ekstrem. Detyrohet doktori me përdor briskun. E ta shtë i thot. Mirë, logikisht, brisku është mëshirë? Jo, marë qëfar mëshire, me të prej, me të po varasjanë. Po, për një njeri, për një rëthon të caktum, për një gjendje të caktum, brisku rahmet. Se s'ka në ryshe, nuk ka në ryshe me pështuaj vesh me hinë brisk. S'ka në ryshe. Ose me dek. Ose me vujt, me vazhdu në vujtja, po. Eva. Mirë, përgjigja ta shkate. Hoqë, qka ka lidhje kjo me përgjigjën? Shumë ka lidhje. Allahu të vara ka vëtala, ndo njëra dënë robrit e ti me isprovu. Dhe kjo pikrish vjen nga mëshira Allahu, për mu këndelaj, për mu këfilaj. Nuk këfilt. Se do s'këfilen, badjava. Do prap, apet nuk këfilen. Po Allahu të vara ka vëtala, dënë ata me këndel në përmjet mëshires, në përmjet mëshires se ti.